Mendoj që ne duhet të respektojmë rregulloren dhe afatet kohore të çdo procedure që kërkohet në parlament. Kam kërkuar përpara pak javësh interpelancë me zotin kryeministër në lidhje me çështjet që lidhen me genocidin serb në Kosovë dhe me impenjimin e qeverisë shqiptare në denoncimin e tij dhe në mbështetjen e qeverisë Kosovës në këtë proces. Kanë kaluar afatet kohore dhe nuk kam asnjë njoftim, jo më për caktim të datës së kësaj interpelance, e cila realisht për mua dhe për kryeministin ndoshta mund të presi, por për ngjarjet që po zhvillohen, veçanërisht për datën 6 maj, për mbledhjen e asamblesë përgjithshme të OKB-s, ku do të diskutohet genocidi serb në Srebrenicë, që lidhet dhe është një binjak me genocidin serb në Kosovë, kjo gjë nuk pret. Pra, vonesat, zonja kryetare, në kundërshtim me rregulloren, me rregullat e parlamentit, me një traditë parlamentit, pa dyshim që implikojnë pasaj më shumë se sa thjesht një dëmtim, një prishje procedurale tonën, gjë edhe e cila ka rëndësinë e saj. Por mbi gjithë më shumë se kjo ka rëndësinë pikërisht ato implikacione që ndodhen jashtë asaj sale parlamentit. Duke dhënë përshtypjen sikur qeveria shqiptare, unë shpresoj që jo, nuk është interesuar për të denoncuar, për të dënuar, për të kërkuar nga serbët që të pranohet genocidi serb në Kosovë. Por fatkesish ky ishin presioni. Dhe në vend që kjo çështje të ngrihet dhe diskutohet nga delegacioni jun në asamblen, atë ditë diskutohet Srebrenica me forcë sepse ka një paralizëm të madh me dy genocideve, ku në atë asamblen do shkojë të marrë pjesë, unë mendoj dhe ministri jashtëm Toni për të dhënë rëndësi atit eventi ka i të rëndësishëm. Këtu nuk diskutohet. Pra, unë duaj një përgjigje reale për të gjë. Ka vullnet apo nuk ka vullnet? Shqip dhe qartë. Pa tjetër, ju do të merrni edhe njoftimin, brenda këtij kalendari do të bëhet interpelanca që ju keni kërkuar. Do të merrni edhe zyrtarisht njoftimin. Brenda këtij kalendari do të bëhet interpelanca. Do të merrni edhe njoftimin për datën zyrtarisht. Do kanë kërkuar më parë se ju. Zonja kryetar, desha të tërheq vëmendjen tuaj dhe të gjithë kolegëve të kuvendit për të parë me shqetësim disa zhvillime në rajon, nisur dhe nga jo që tha zoti Shehu. Në datën 6 në Këshillin e Sigurimit të Kombeve të Bashkuara diskutohet, asamblenë e përgjithshme diskutohet çështja e genocidit të Srebrenicës dhe po ashtu presidentja e Kosovës ka ngritur shqetësimin për genocidin serb dhe duhet një qëndrim besoi dhe këtij parlamenti në raport me këtë çështje, për faktin se ka të bëj me rajonin, por më tepër ka të bëj edhe me shqiptarët. Pavarësisht nga historia e diskutimeve të mbarshme, mendoj që është koha që duhet kemi një qëndrim raport me këtë çështje. Pika e dytë, vlersoi delegacionin ton pranë Asamblesë Parlamentare të Këshillit të Evropës në mbështetjen që i ka dhënë antarësimit të Kosovës në Këshillin e Evropës, por mendoj që puna e delegacionit të asambleve parlamentare duhet të ketë një raportim edhe në kuvendin e Shqipërisë që të kemi njohje të plotë të qëndrimeve, por dhe të angazhimeve dhe në drejtime dhe në asamblet tjera. Dhe ajo që është më shqetësuese, pika e tretë, zonja kryetare, janë zhvillime në Serbi, që ne në njerë interpretojmë mediatikisht, por dhe politikisht në mënyrë, do thënë, si përfajshme. Zhvillimet për krimin e qeverisë së re të Serbisë. Këto nuk janë çështje procedure, zoti Mediu. Çështje procedure, po kërkoj që të përfshihen procedure mbarova. Do vetëm një minutë. Do në zhvillimet në qeverisën e Serbisë nuk janë thjesht kashillik kashi Shtetet Bashkuara të Amerikës, por tregon një aleancë konsoliduar me Serbinë dhe planet e tyre. Të lutem, do më duhet ju ndërpres fjalën. Dhe prandaj them, e mbarova kryetare, kërkoj që komisioni jashtëm duhet patjetër në mënyrë bipartizane, jashtë ndikime politike, të marrin qëndrim në raport me këtë çështje për ta përcjellë si qëndrim parlamentit. Zoti Bardhi.